shumë, domthonë, me dolë tash dhe mojë lirë që po të kanëzhej dhe malë oceanë në Atlantikë për s'kanojë të ikë në atë nëntën, a me nashti patriotizëm të, mave dhe malë, mave se s'po shkanë. E dyta, mosara dhe malë, që dhere vitin 2008 pjesën veriore e mbronë shqiptarët atje, pe struktura kriminale sërbisë, edhe prej vitin 2008 e kënej, ka fillu këthimi shqiptarëve atje, edhe ka fillu rëtë ndërtimi edhe investime në pjesën veriore. Nuk fillojnë gjithka, asë me këtë qeveri, asë me qeveri para prake, veriu është i shqiptarëve nuk është e një partije politike, e asë nuk mund është me e përbëtsu. Se s'ka interesu për veriu në kur, o dimal, asë në atë nëntën, asë 2002-ën, asë 2004-ën, asë 2008-ën, asë 2012-ën, kur s'ka interesu me nënë veriu në për vot elektorale, po nuk dëlezë, se shqiptarët atje edhe në gjojmë ty, edhe Bedri Homzën, edhe gjithë të tjerë. Po të që ka në bona e që ka në bona ta? Kanë zëmë mu me 12 miliard euro ma shumë, se 12 miliard euro, për 4 vjetë, cilin projekt e kini fillu e kini përfundu i projekt Kapital Investor. Thuja emrin këti projekti që kemë fillu. Jo, nuk po mundi, ko dimri një qitë kërëp rrugve që i ka shtu Hashim Thaçi. Falemderit shumë, deputet të nderuar, po vetë venio i kujnaj. Radu Qiqi ka qenë kryeministra atje. Jo nuk keni kuxu kur mu lejmur anena. Asnjëherë të vetme nuk keni kuxu. E pora, desa ka orda Albin Kurte e ka shlirua të pjesë, nuk keni kuxu mu lejmruaj. Aj po në për Koltuke edhe keni lu po kërë në për Brezovica. Po me kuxu mu lejmruaj atje asnjëherë. Ajo konë kryeministra e keni dhonë pushtetin, jo. E dyta, pse të përzini uniformën me kravotë? Do më thonë, pjanë do të një uniformë një ushtore që ka luftu edhe që thotë zotë i gujnë amarët e ka lëshu ato dhe së morë më ato. Ti edhe plët të tjerë kini abuzu me amën të uniformës edhe ta në thoni për nga kritikoni se nga nga ku në ushtore. O ju, nga nga ty një kritiku që kini vjenë me kravota, ju që kini luftu atje. Mirë po, nuk më nëshë më konë trem, ta në me dollë hajnë. Nuk dhe e shikjo, edhe e fundit projektet. Për projekt e fulli kërë ministri, edhe është paradoks. Po thoni, a po mundësime... Mirë, po e lejoj këtë herë, por të keni kujdes... Mund vazhdoni. Po, që dhe majtë. Te dhe që gjërë mirë një para luftës. E jo e gjërë mirë, fort mirë te dhe që gjërë. Edhe ma shtrus, ma hajnë, ma kesh përdurus. Në mos se ti nuk o, ti menon, mi i trajtu kështu, se kjo lëzikja vetë vendusis. Që shtorë të o që kës, kanë luftu, po tash hajtë një etiketu e nga. Pse o pis? Pse o pis? I kujdes me, jo, të lutër, dhe dhja jem të prini fjallën. Pandemi në kretore, dhe tëtë e pora ke jashtë regulurës edhe po besoj që kjo shqetsimi t'yne me gjuhën që e përdorin, fletë shumë për ta e, pak për muë, edhe njerë, ure, di që tash ju dëni me manipulu edhe me full ti nga më të qëkës, po ti s'flet nga më të qëkës, se u qëkëja ka qenë e popullit, ti nuk flet për ta. Unë jam duke për disa komandonta që kanë vjedhë në emër të luftës, po pro, në emër të uniformës, edhe sot i kanë vjedhë shkravotat, edhe menojnë që ta kanë pushtetin vishë që kanë luftu. Nëse e keni bua, keni bua pushtetin, vetë raporti, Freedom House, Hashim Thaçi, Ramush Haradina e gjithë me krimi në korupcionin. Hashim Thaçi, mund vje keshë që është në hogë për luftën. Amo, o dosh me apur në gjukovë speciale për hajni, për që të sja foli. A, kërë më thu mu hajnë, vishë del kalëzësha ka vjetë Dimal Bosha në emjet. Kërë së në gjithë, asë një herë, se zbarazohështi me mu kërë asë një herë. Heqë.